Kena arpi Kosovë e pak mja qelë dherën. Hajde, boj. A munu? Munu, nuk. A je mirë? Hajde, jetë më zime. Po, hajde. E bë njërë ka një kafe, prejt një më më... Kafe? A, prejt një. Jo, vetë sa petëm kafe. A, a? A, qëta ka një, qëta ka një kafe? Po ta qelë dherën e kusha ju? Në Ramazan dhe njërë. Në Ramazan, vitra ta? Po. Apo, apo kime angër me pije? Gjitë të. Tash po vazhdojmë këtu të një lukë tjetër e cila jetën e vetme në fshatin Brodes të komunës së Tetovës. Është lukja e tretë që po e vizitojmë në këtë fshat. Hajde. Përshëndetje. Përshëndetje. Qështë je? A je mirë? Jo, këtë mirë. Kena arë për Kosovë e pak mja qelë dherën? Hajde, boj. A munu? Munu, nuk. A je mirë? Mirë që. Qa po banë? Ja. Qështë po kalen? Mirë që, dhëtë të thonë. A, këtu po jetë ana? A, këtu, këtu, jetë po. Jesë të kështu, po më jo. Me ka një këtu? Vetë. Vetëm? A se ki kërkana? Lorin ka ditë, sa vëtë kom. Apo? Asë djemë? Vlazën? Vlazit, tim kanë metë në brigadër, a i kjerë në kanë metë. Apo, qësh po jetë në këtë luke? Në më pëjtë që. A? Apo ki me ongërë me pija? E, që të thonë. A? Hajde, jetë më zime. Po, hajde. Po e ka dusë, në shënë njërë në shkëtanë. Ku jetë anë ti? Që, hesë më rinë, hesë rinë. Hajde. Ta dalë për shvizës. Dhe po, po, bo okullë. A ki dritë mërëna? Hajde pimë. Ti më si, që më si, që jesë dritë mërëna. Ja, po, po, po. Jesë dritë mërëna. Ja, ja. Ja, do të më hiqë. Hajde pimë, hajde. Bismillah. A ki dhe e shpërejtin, a ju? Nuk, në ta, djerë. Ha dole nga të meje shtu. Ha dole nga të meje. E bë njërë ka një kafe, prejt një më më... Kafe? A, prejt një. Jo, vetë sa petëm kafe. A, a? A, qëta ka një, qëta ka një kafe. Ha e të falim dhejtë. Mashallah. E vetme, mirë po, qërë e pasërtin. Në nivel. Zotë e rujtë. Hajde Luke. Hajde nga të mejeste. Qështë e ki jendin? Zarife. Zarife. Sa vjetë? 62 kom gati. 62? Trujtë zotë. Jo, kitë ma jahatë. Mirë, alhamdulillah, mirë. Shikë, familjen kitë. Mirë, ka bau zotë. Apo ta qelë dherën e kusha ju? Në Ramazan dhe njerëve. Në Ramazan? Vitra ta? Po. Apo, apo ki me angër me pije? Gjitë të tonë. Mm. Njerë. Po, apo ki fështirë me jetu vetë? Gjitë bëjnë. Gjitë bëjnë për Allahit. Po, qashtë, qashtë, qashtë. A po mërë nëjë sociale ndihmë për shtetit? 500 miliard, ku një senë. Po. Jam me shikje që shikjeri të majnë duare, kitë gjithë sa ti kam. Apo, i laqe për vërdura? A po mund është me adalë? Hiq, hiq. Jo, a. Zotë i trujtë. Amin. Isha Allah, e kishë ndajtë në gjithë? Gjitë bëjnë shenë. Në këtu në shpja, pe kifta, fta, jo. Kam dhe njerë të ftohëta, ma ma shumë rrallë që e gjë për ti ma ngrofët, ma njëri vjetën kura ma... Po, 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 po. Druta ke mujtë me siguru për ti mërë? A, i këmë marë. Po. A, në zotë i trujtë. I këmë marë. Në shola ki shëndetë në gjithë. Amin. Kofe të lëshove me pjeka? Kofe të? Po, që të... A, në ja? Do të bje. A, në zotë i trujtë të dhashë ndetë në shola. A, mund është të letër të ka ardhë për ty me qelë? Por nuk pësej një më nërë që ka shumë. Që të, e ki, shumë, ka të qenërë e ki dhurat prej gurbetit, i kanë që. Parimeni e shumë, zot ju i bëm me iset mëte. Amen, bashkë me juve. Në zot ju dhe shumë të mëjtë. Amen, a më dregan për çka ki nevoj, që met një muna? Dhe gjithëm. Ha? Mo më vënë shumë rëmë, që adisht ti nga zonë njëzit të më... E që më thani, na kena bërë, që i na vla e mutër i na. Na vla e mutër në rëtë në dunja. Qashtu? Në retin dunja, vlaj ma. Qashtu? Vesë të regëm për qak i nevoj që na mjë drejtu të rejve me të një mu. Se dhe gjitha të top, une një i vjetëm, shumë rama. Po. A po mund është me dalë që në dyqana, me eca? Mundi ti që dalë ma vjetën ku qëkush. Vetëm po. Që lojnë e odhën e kam këto në vjetën s'kemi ka shkush. A.
Zotë të dha shëndet. Faleminderit shumë, zotë, i shpërblet. Amen. Inshallah të kryjmë punë për çfarë do që ki nevojë. No, faleminderit. Por na s'kena me të harru, se se na orë për me të harru. Faleminderit shumë. Kena me najtë në kontakt e me të njëmu edhe ma shumë për çfarë kishë nevojë. Shumë. Dhe, zotë të trujtë. Amen. E një juve, me njësë kishë familje ti. Amen. Zotë ju dhe shumë. Aje konë Kosovë në herë? No, s'jumë. Se konë atë herë? Në refugjatë. A refugjatë? Në, ne, zotë të një muftë. Jumë kanë në gjë në refugjatë, kur një kanë. Po. Në masim kanë. Bojnë që të të vetë, nëse pa në anë masim kanë. Po, anë. E, së kur gjëmë shohë gjëmë kanë. Zotë të trujtë. Që mi kanë pronë halkit, një cëtë të dëgjëstim ka vdekë. Po. Ajo në për virusit. Aha. Ajo mi ka pronë që këta. Po. Anë, anë. Shkëtë, ma ka pronë një cëtë të më gjëstim. Okej, a për lejës të apu? Aha. Tu se pas ke lejës halom duke? No, no, a djerë ajë. Që bani, si pronë kafe? Po, që, anë. Mashallah, e gjallë këka. A dhe Luka, së dosh me më në ubra. Që e në ubra, së të ishme. Ja, e më së mëna, mo, mo. Mo, mëre. Mo, më bejët. Mo, se ranë është. Nëjës. Pa një më bejët. A pe pen të që ta? No, pa li menirë në të pëjë. No, e ka pëjë ajë? No, mërë të pëjë, no, ku zonë. Të të mërë të? No, ku me i do të pëjë. E. Unë i do. Qështë të luke? Zotë jo dhe është më ja. Amen. Për çka kish nevojë, nësë këna me të arru. Amen. Ta, a pëllon telefon, po? Pa. Ane tash, mas e dalim, ta morëm një numër telefonit. E për çka do që ki nevojë, këna me të një mu. Në emër zotit. Gjeni më në orë, pia gje këto në të vëndit, në qëllin dhe. Me shumë qefi në orë. Shumë falim në njërë. E. Edhe po këzuna që për gjoj dhe lu këtë aman që i ka nevoj kështë në minimu. Se kemë pak të shahinja këtë pushtë, edhe të kjo këtu, kjo hana, hode, që që ko? Po, hane. E ta shë edhëm të ti këtu. Falim në njërë. Me shumë qef. Shumë. E në shola tani ka me dollë për qef, me pina i kafe që shtë. Apo na ba halal një vend? Halal, katem, katem, ju ma për një halal që këmë janë. Halal e ki gjithë. Hajde, apo na përcjellë dhe për jashtë? Aha, pa një me njështë. Hajde, tu. Hajde, zotë të tujtë. Luka, mëj me të përqafën të njërë, si nënën të të? Aj, faleminir, mi da, ma bëj një Allah të shumë. E kalesa ma mirë. Amin, shumë faleminir, mi da. Kale mirë. E shimi në qëlla për të mirë. Amin, e një ju, ma bëj një Allah të gjini më në, ka dalës për shtisë. Gjep, për shetë të se, me në pa i rjem. Ska lidhe. Shumë faleminir. Haj, Luka, kalesa ma mirë. Zotë, kalesa ma mirë.